Euro ka prekur një tjetër rekord negativ në tregun valutor vendas, duke zbritur në 96.35 lek sipas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë. Monedha europiane po thellon rënien e saj gjatë kësaj jave në një trend që po konsolidohet që prej fillimit të vitit dhe që po forcon më tej pozitat e lekut. Të dhënat për periudhën 1 janar-19 shkurt 2026 tregojnë një prirje të qëndrueshme rënëse të monedhës europiane kundrejt lekut, pas një luhatjeje të lehtë në fund të janarit ku euro u ngjit përkohësisht pranë nivelit 96.7 lek, kursi ka marrë sërish trajektore zbritëse gjatë javëve të para të shkurtit, duke humbur gradualisht terren. Ekspertët e tregut valutore lidhin këtë zhvlerësim të mëtejshëm të euros me ofertën e lartë të valutës në treg, të nxitur nga hyrjet sezonale, remitancat dhe konvertimet e bizneseve. Në këtë situatë, Banka e Shqipërisë ka intensifikuar edhe ndërhyrjet në tregun valutor, duke vijuar blerjet e euros për të zbutur mbi çmimin e mëtejshëm të lekut. Sipas vlerësimeve të tregut, nëse Banka Qendrore nuk do të kishte ndërhyrë, monedha europiane do të kishte rënë në nivele edhe më të ulta. Ndërkohë, për vitin në vijim, institucioni ka sinjalizuar një rritje të mëtejshme të ndërhyrjeve të planifikuara. Përmes ankandeve në tregun e brendshëm synohet të blihen 330 deri në 450 milion euro me qëllim forcimin e rezervës valutore. Ky objektiv përfaqëson një zgjerim të ndjeshëm krahasuar me 270-350 milion euro që ishte projektuar më parë për vitin 2025.